i zgjedhuri. Njëri, njëshi. Gomar në Tiran nuk ka. Këta në përshtylla lidhin vetëm bicikletat, jo gomari. Klasa punëtore e Shqipërisë. Mbrojmë sistemin. Mbajmë veten në formë. Demokracia në maksimum. Kriza ekonomike ka goditur lokalet. Ja ku kemi një lokal me një tavolin bosh. Më duket se njerëzit s'kan lekas për kafe. Tirana, siç po e shikoni, është vend i varfër. Vend në mjerim, me një tavolin bosh. Ja do ulen këto, uleni më. Ja pedonalia, vendi më i bukur që mund të shikoni në Tiranë. Veç pedonales, rrinë shpi, futja të qarit në krevat se s'ke qbë. Pun ka, po s'ka profesionist. Gjithmonë mund besh policë. Ka gjitha të punë, në gjithë Tiranën, të ruash Tiranën e bukur. Ure, po s'dalim të në rrugë, e kam mjullu prapë. Ne atë që të gjumatë. E kam mjullu, e kam vën gardin. Ja e gjagje, ja ka fut gjumit më në mesa atje, e? Shish. E thonë kemi varfëri, flët njeri u kur doj edhe në orar pune. Ja pedonalia nga një perspektiv tjetër. Futesh, del, punon, rrinë në hije dhe bën qef në një ditë bukur maj. Kjo është reja, struktura me bukur që mund të shikonit në jetën tuaj. Ne nuk kemi arkitekt, kështu që morëm një arkitekt nga Japonia, një Gjui Fajushitsu në emër, edhe bëri këtë rene bukur këtu. Ku vjen rinia kur bie shi.